Edhe pse zyrtarisht Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk është shprehur për numërimin manual të votave, në Bashkinë e Fierit ka filluar instalimi i tyre në KZZ numër 60. Kjo KZZ është vendosur në shkollën e mesme Janaç Kalica, ndërsa në zgjedhjet e tjera numërimi i votave është bërë në shkollën industriale Petro Sota në Fier. Gjithsesi në këtë KZZ, 8 komisionerët kanë nisur nga puna, ndërkohë që në sallën ku do të bëhet numërimi i votave janë instaluar pajisjet që do të numërojnë votat që do të vinë nga qendrat e votimit, çka tregon se sistemi elektronik i numërimit ka dështuar përfundimisht. Kryetari Neritan Loshi thotë se janë gati 94 qendra votimi, ku 6 prej tyre janë në ambiente private. Janë instaluar në KQZ-ja 6 tavolina numërimi dhe po vazhdohet për procesin e lidhjes së internetit për instalimin e tyre. Deri tani puna në KZZ dhe në 94 qendrat e votimit është normal. Edhe verifikimi 6 qendrave votimit që nuk ishin ambiente private u verifikua, u konstatua në një qendër votimi që nuk ishin në formën e dur, duke u instaluar si shtab i LSI-s, dhe aty u mor vendim unanim në KZZ numër 60 për zhvendosjen dhe i kemi propozuar KQZ-s për një ambient tjetër për qendër votimi dhe presim miratimin e saj. Komisionerët janë pajisur me dokumentat përkatëse, ndërkohë sa i përket logjistikës, ende nuk është instaluar interneti apo faksi, ku do të punohet dhe do të kryhen lidhjet me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve.